Përkushtimi i besimtarëve për kultivimin e fetarisë së vërtetë është i madh. Kjo për faktin se fetaria e vërtetë dallon edhe si koncept, por edhe si praktikë. Si koncept ngase nuk është pretendim, ndërsa si praktikë ngase prej saj varet shpërblimi tek Allahu i Madhëruar. Përgjatë gjithë kohës dijetarët muslimanë kanë dhënë këshilla se si ne mund ta kultivojmë fetarinë. Ne kemi përzgjedh këshillën e Ibn Batta el-Ukberi, i cili ka bërë një përmbledhje të bukur dhe të qartë. Ka thënë besimtari më i ruajtur, më i mbrojtur nga gabimet, nga gjynahet, është ai që ruan më së shumti gjuhën e tij, ai që është më i angazhuari me fenë e tij dhe ai që gjërat e padobishme, gjërat e panevojshme i braktis më së shumti. Pra janë këto tri elemente të cilat formojnë konceptin e fetarisë së vërtetë. E para ka të bëjë me ruajtjen e gjuhës. Siç e dini, ndonjëherë, ndoshta edhe për shkak të nënvlerësimit të rreziqeve të saj, njerëzit lëshohen në fjalë që nuk janë të mira, nuk janë të dobishme, në fjalë që janë mëkat. Ndërsa do duhej ta bënim tjetrën. Ngase, siç e dini, si besimtar, ne ofrojmë imazhin tonë më të mirë, më të qartë, më të pastër dhe më përfaqësues të Islamit, kur ne flasim drejt dhe mirë. Profeti Muhammed paqja e Zotit qoftë mbi të ka thënë, musliman është ai që nga gjuha dhe dora e tij janë të sigurt të tjerët. Pra kur ne themi të drejtën, kur ne e ruajmë gjuhën, kur ne flasim vetëm fjalë të mira, ne e ofrojmë një imazh të vërtetë të Islamit. Ndryshe, në qoftë se ne themi fjalë që nuk ju kushtojmë rëndësi dhe e nënvlerësojmë rrezikun e tyre, atëherë ne rrezikojmë që të biem në humnerën e mëkateve. Një ditë në praninë e profetit Muhammed, zonja Aishe, nëna jonë Aishe, Allahu qoftë i kënaqur me të, tha për Safijen, për gruan tjetër të profetit Muhammed, se ishte e shkurtër me trup. Muhamedi alayhi salatu wassalam i tha, e ke thënë një fjalë e cila po të përzihej me ujin e detit, do ta trazonte të tërin, do ta turbullonte të tërin. Pra një fjalë e vetme, një fjalë e keqe e vetme, ka aftësinë që ta turbullojë një det të tërë. Një fjalë e vetme është mëkat i cili mund ta turbullojë tërë fetarinë tonë. Porosia e dytë e Ibn Batta ka të bëjë me angazhimin me fenë. Ka një rregull me rëndësi, ka një parim, një kriter se në qoftë se ne nuk e angazhojmë veten tonë me punë të hajrit, me punë të mira, me punë të dobishme, atëherë vetja jonë, nefsi, siç ka thënë Imam Shafiu, do të na angazhojë neve me të kotën. Pra sa herë që ne nuk bëjmë mirë, ne bëjmë keq, ngase nefsi nuk ka gjendje neutrale. O do të bëjmë mirë, o do të bëjmë, do të bëjmë keq, duke braktisur të mirën, duke braktisur angazhimin për për punë të mira. Prandaj është përcjellë si porosi nga Abdullah ibn Mesudi, Allahu qoftë i kënaqur me të, i cili ka thënë kësisoj: Mua nuk më pëlqen që ta shoh besimtarin që ka dy ditë të ngjashme. Pra, nëse nuk ke shtuar të mirat, nëse nuk ke përvetësuar të mira, atëherë nuk je prej atyre besimtarëve të dalluar, ngase secila ditë e jetës sate është një mundësi shtesë, të cilën duhet ta shfrytëzosh në mënyrë që të përfitosh tek Allahu i Madhëruar. Allahu në Kur'an na kujton rëndësinë e angazhimit me fenë, me punë e hajr, me punët e hajrit, me punët e mira. Fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab. Kur ti i kryen punët e dunjas, atëherë përkushtohu për Zotin tënd. Pra, i ke kryer obligimet që kanë të bëjnë me jetën private, me jetën materiale, që kanë të bëjnë me shtëpinë, me familjen, atëherë përkushtoju Zotit tënd. Përkushtohu për fenë tënde, plotësoje aspektin shpirtëror. Dhe këshilla e tretë e Ibn Battas ka të bëjë me një dimension të fetarisë i cili ka një rëndësi tejet të madhe. Braktisjen e gjërave që nuk janë të dobishme. Besoj që ata që kanë lexuar literaturën fetare e dinë se kjo këshillë në të vërtetë është këshillë profetike. Muhamedi alayhi salatu wasallam ka thënë prej islamit të mirë, prej treguesve se dikush ka fetarinë e mirë, është kur i braktisin gjërat që nuk janë të dobishme. Pra, çdo fjalë, çdo vepër, çdo gjë që neve nuk na sjell të mira në këtë botë dhe në botën tjetër, të mira të ligjshme, ajo vepër duhet të braktiset. Dijetarët muslimanë kanë thënë se kjo këshillë profetike në të vërtetë e përmbledh wara'in, atë që quhet se një nivel i avancuar i devotshmërisë, prandaj dhe llogaritet një e treta e fesë. Pra, kjo këshillë ka një rëndësi tejet të madhe ngase neve na mundëson që të kalojmë nga një nivel në tjetrin duke u përkushtuar më shumë dhe duke u ngritur në nivelet më të larta të ruajtjes ose devotshmërisë, siç ne e quajmë në gjuhën fetare. Prandaj, nëse ne duam që të jemi fetarë të vërtetë, duhet ta dimë se fetaria jonë duhet të reflektojë. Duhet të reflektojë në raport me veten tonë, duke u kujdesur për moralin tonë, në raport me Zotin tonë, duke bërë vetëm atë që Zoti na urdhëron dhe në raport me të tjerët, duke qenë korrekt, duke i respektuar, duke i nderuar dhe duke mos e shqetësuar askënd prej tyre. Zotin e lusim që të na bekojë për devotshmëri të vërtetë.